Një prej lagjeve më të mëdha në fshatin Qerreti Vjetër prej vitesh është lënë në harres. Rruga që përshkon lagjen nuk është më shumë se sa 700 metra dhe ndodhet në gjendje të mjerueshme. Kjo rrugë që është shtruar, që e shikon në këto pjesë që është këtu, e ka shtruar me shpatullat e veta. Se këtu ka qenë si knet. Kemi 45 familje që kemi kaq vite, 30 sa vjet demokraci, që as korrent kemi, as rrugë. Rrugën e kemi mbajtur me para tona. Se 45 familje që janë të gjitha banueshme, fëmijët kanë ne, po janë prindrit këtu. Përveç rrugës, edhe linjat e transmetimit të energjisë elektrike janë ato që kanë qenë para viteve 90 dhe banorët kanë vendosur vetë shtylla hekuri për kablot. Telat na kalojnë si për shtëpive. Telat e Enver Hoxhës janë, ato tela vazhdojnë akoma, vetëm me paratë tona. S'ka, korrent s'ka, gjitha s'kan, tu vazhdon posin me sjet. Korrent s'kemi, rrugët probleme kemi, çdo gjë. Votat vini marrin, dritat i paguajnë. Kemi të rregull taksa. Nuk kemi, me taksa jemi në rregull, çfarë kemi me tjetër? Ju siç e shikoni dhe vetë, rrugë s'kemi, korrent s'kemi, telat e korrentit do të kalojnë sipër shtëpive. Këto kushte plus dhe ato ekonomike i detyrojnë banorët të braktisin fshatrat.